Right, ladies and gentlemen, as I said earlier on, this is really a chance to see some of the big ideas that the young people from the Future Developers area that has been going on yesterday and today, for them to stand on, well, they don't have to stand on here, but they're on this stage. They will be sharing their big ideas with you, their projects they've been working on. I'm really intrigued and curious to know what you've been coming up with. They are actually all from, although there were 3 schools that were working hard on these, J-Coders, Digital School and Finnish School. We've actually just got representatives from the Digital School. I believe most of you will be speaking in Albanian. Is that right? You can do Albanian? Right, okay. I won't understand a word, but I'm sure it will sound good, look good. But it's not up to me to judge them at all. It's up to the jury members. We've actually got 3 jury members who will be listening hard, looking hard, and then calculating in their minds which one of these great teams here on my right-hand side, this competition, who will walk away a winner of this competition. So we have our 3 jury members. We've got Zana, Admal, and Astrid. We've already seen you once before. We're happy to see you again, although everybody at home or wherever they are, they can just see the back of your heads, which I'm sure you have lovely backs of heads. If you just turn around and just wave to the people over there. Hello. There we are. Right. First of all, let's invite the first team. Come on to the stage. First team. Put your hands together for this team here. Hi. Take a seat. Or you can stand, it's up to you. Before we go any further, you're on the big stage. This is your moment of fame. How does it feel to be on the big stage in the biggest tech event in Kosovo? First, thank you all. It feels super amazing to be in this massive event. In one word, one of the biggest events in this region. Thank you all. It is the big, it's not one of, it is the biggest one, I believe. Anyway, right, you can do it in Albanian or English? Up to you. Any language you want, really? What would you like? Albanian. Albanian, okay, go for it. Përshëndetje, unë jam Valar Krasniqi, jam nga shkolla digjitale, ku sot do prezantojmë veçfaqen me temë Back to the Future, që është punuar brenda 2 ditëve nga hackathon dhe në KosICT. Pra kryesisht në veçfaqen tonë është për biletat për udhëtim në hapësirë, ku të gjithë njerëzit që mundën që dëshirojnë të shkojnë në hapësirë mund të marrin bileta nga kjo veçfaqe. Po ashtu kem dhe informata për hapësirë që për rreziqet, po ashtu pajisjet që do të shkojnë në hapësirë. Dhe kena sorry. Po ashtu kemi dhe shopping që janë me produkte me dizajn nga hapësira. Për më shumë do flas kolegu. Okej, përshëndetje, unë jam Denisoti. Gjatë 2 ditëve në hackathon këtu në KosICT, kemi punu me temën Back to the Future. Dhe si emër kemi marrë Field the Space. Kjo veçfaqe është ndërtuar gjitha me kod, nuk kemi përdor as një librari ose diçka tjetër, është gjithçka pure code. Kemi përdor për front-end gjuhë programuese si HTML-in, CSS-in, JavaScript-in. JavaScript-in e kemi përdor për animacione, po ashtu edhe pak me ndihmën e Bootstrap dhe jQuery-t. Ndërsa pjesën e backend-it kemi përdor databazën e MySQL-it dhe kështu e kemi ndërlidh databazën me front-endin përmes gjuhës programuese PHP. Veçfaqja jonë ka karakter informues, ka me informu për
gjërat rreth hapësinës, lajmet më të reja, kuriozitetet e kështu me radhë. Po ashtu pjesë e web faqes do të jetë edhe pjesa ku mund të rezervohen edhe bileta rreth hapësinës, ku është e diçme që edhe NASA me SpaceX tash në sfundi janë të punu për një projekt që me dërgu persona në Mars, ku besohet rreth vitit 2025. Po ashtu, edhe si pjesë e website-it, do t'jetë edhe një online shop, e cila ka me mbajt produkte vetëm me temë të hapësinës, produkte me dizajn rreth hapësinës. Kjo është main page, që shfaqet gjithmonë, po ashtu i kemi integru edhe një live chat, do të thënë gjithë përdorësit kanë me pas mundësi me shkru direkt me ne. Live chat është i mundësun prej talk.to, është një nga kompanit më ofruese në treg për live chat free. Këtu kemi edhe misionin Go to Mars, që lidhet direkt me webfaqen e projektit për me dërgu në Mars. Këtu kemi disa informacione rreth Falcon 9, e dim që është tania kozmike e ndërtuar nga kompania SpaceX. Po ashtu e kemi bërë një pjesë Are you ready to travel in space? A jeni gatshëm që me udhëtu në hapësinë, ku munden me book, me rezervu biletën. Pjesa kontakt us dhe një futer i thjeshtë. Pjesa shopit është një website produktiv. Kemi pjesën e produkteve materia, produktet e fundit, produktet kështu me radhë. Shopi është ndërtuar me pjesën e administrimit. Pjesa e administrimit i lejon qasje të pakufizueshme administratorit, si në shtimin e produkteve, ndryshimin e produkteve, krijimin e zbritjeve për produkte, shtimi i lajmeve, shtimi i disa quotes ose thënie për në webfaqe e kështu me radhë. Si për shembull këtu është tabela nga administratori për produktet, mund me shti sasinë cilën e kemi në stok, e kështu gjitha me radhë. Po ashtu dhe blerja mund të bëhet blerja online, përësit shkojnë direkt në databazë dhe mund të kontaktohen direkt nga shopi. Nëse ka në i pyetje, në i shtim, faleminderit shumë. Hajt. Test. Okej, Po, ba. faleminderit shumë djem. Kreqet punë për ditët e keni bëha? Këtë për fillimit, Bravo, pak i koft. dhe mund me tregu edhe kodin pak, se s'ka- ka ekstrem fajla shumë. Këto janë për arsye se kam punu edhe projekte edhe më të hershme, edhe na si programera ke marak një pjesë aty, një pjesë tu, një pjesë aty, po në fund dul diçka ekstrem e mirë. Bravo djem. Kjo që u pyeta për 2 ditë ke në formë kështu që me jo vlerësu se shumë shpejt e pas një punu dhe shumë mirë. Ekstrem. Deshta me pyet pak për këtë pjesën që e patët për shopping. Po? A pak të kjo pjesa e shportës, po ma mërmene që s'pëdia keni mëri me realizu komplet. Po. Që shë identifikoni për shamu nëse du me shtu diçka dhe mandeni se e mbyllë aplikacionin prapë këthej që... Çdo user, mas pari krijohet një user account, çdo user account e ka ID-në e veçantë që nuk mund mu zëvendësu, edhe produktet e kanë edhe ato ID-në e veçantë dhe dërruan në databazën cart, ID product edhe user ID, edhe pastaj kur useri i ndërlidhen këto dyja dhe në fund vjen produkti në kartë. Muj edhe me ja u demonstru këtu, një? Si për shambull tash, mas parë për bëj login se duhet më kanë user. Si për shambull, unë e vetëm një produkt e pas në kartë. Në fali.
Easy Morfit, gjithmonë kur ti prezantime të dish. Është shumë interesant kjo puna prezentimeve, isha të prezentu edhe më këtë databaza, edhe tash le më këtë databaza, po dhe këzombi u prish këtë, tash qa me bomër unë këto. Nashta besoj që ka me punu wish lista. Oke, që, si për shambull wish lista, edhe ta shtojmë një produkt në wish list, product added, shko të kujt, që. Kështu praktikisht është edhe add to cart, përveç se të kjo pjesa ku është go to product, e ka atë pjesën go to buy direct. Errorin e nej që ma vonë, kismet, kur dalim atje backstage. Edhe by now, i merë gjitha dhona direkt prej akontit, edhe i zavendësën, ti ketë që atë me, do veç me pagu edhe me të ardhë produktin shpe. Mos harroni me qitë kartelin për kreditës në bën të lashe. Po, vëllë. Okej, faleminderit shumë për me. Faleminderit shumë për te. Unë veç deshta me përgëzu për punën që keni bo që për 2 ditë në këtë punë, bravo, se edhe juniorat në kompanitë e na nuk mund të me bo që ka shumë punë sa keni bo jo për 2 ditë. Që veç ju përgëzaj për idenë dhe për që keni arrit me bo deri tash. Faleminderit shumë. A mund shme shko dhe një të faqja kryesore? Të faqja e home, të shopi. Të homepage. Okej, sja. Nuk pëzgati shumë sone tani kom që me i fel, po normal e keni bo një diçka shumë bukur, keni bo vetë, JavaScript apo PHP, s'keni përdo një framework, s'ka pas nevoj, mos me ndoni që është diçka shumë, po e keni bo një punë që sot disa kompani në Kosovë që i njëfë nuk punojnë qka s'bukur edhe qka s'shpejt. Kjo është dhe me thonë lajmi mirë, lajmi keq është që është që kësha pas qef me pa diçka pak ma ndryshe, ma interesant. Ma mani men, kur merë një pjesë në bërë kësi competitions, edhe kësi sen e bërë një diçka, sepse i këshopa website a ka që 30 vjetë. Do një me qenë pak ma, me bërë një diçka në ashta shumë atë thjesht se kjo, po që është e re, që i thot dikull për shemull qetir me pas bu pak me AI, adin që ti mi shkru tunga, me ta këthy tung si... Muj me demonstru dhe qetir. Qetin e keni marrë prej, kuna the? Tauk.o. Do me thonë, më këty se s'kena mundësi tani në fund. Keni punu te për bukur, një shumë developerat vjetër, edhe kompani që s'punojnë kaq shpejt edhe kaq mirë. Qa s'pëm pëlqen, është që është një diçka që është shumë e konzumume si teknologji. Dojni me mendu që në competitions, në gara, me bo sene interesante, që janë treja, që janë moderne, që janë diçka që me bo diçka, edhe që në talme me pas një diçka interesant me jo prezentu, sepse i shopat edhe i komersa website-at janë që 30 vjetë dhe dikush mundet e kom pa tjetër mu kom pak ma iran me juve, mu imi abo veç rapsh, mi thonë te për mirë edhe me shku, po do të ka pak dikush a mi kritiku. Dhe me nanin e për competitions me bo sene të thjeshta, sepse janë veç 2 ditë, po që është e re diçka, që është që se kam po. Edhe nëse s'punën nuk ka lidhje, me rëndësia që i keni tentu me bo një diçka të re edhe të papame. Faleminderit shumë. A bon tjetëri? Okay, I think that's it. Ladies and gentlemen, hands together for Team 1. Well done, boys. Well done. Keep your microphones, just put the microphones on there. No, Mike, you can stand up, put your microphone. Okay, put your microphone there, that's right. And now you can leave the stage. Wonderful, so there we are. So, our first team setting the tone and the flavour of how it's going. Everybody over there, you're thinking to yourself, am I going to be as good as these guys? I didn't understand a word of it, but I'm sure, going by your reaction, very good indeed. And I actually saw, did you see at the top, there's already a message. There's already somebody sent a message because they want to buy what you've got to offer. Right, our next team, I think you're the two. Hands together for these two coming on stage right now. This guy's cool. He's got just all strolls on, feeling confident, feeling good. What did you think of the last team? Yeah, well, the last team was pretty good, and I thank everyone here for being here with us. I thank the Digital School and KosICT for inviting us here in this perfect festival. It's an amazing festival. And the last team, yeah, congratulations. You guys better? You guys better than that team? I don't know. They were pretty good. They were pretty good. Let's see. Okay, Here we go. Let's see our next team. Yep. All right, so
But I'll just present it in Albanian. Whatever you want to do, it's up to you. Go for it. Përshëndetje gjithëve, unë jam Uri Mahmeti, jam nxënës I shkollës digjitale dhe kjo është kolegja ime Erta Ahmeti edhe po ashtu edhe kjo është nxënëse e shkollës digjitale. Na kemi prezantuar projektin me bazë me temën bazë Back to the Future, shpresoj që ju pëlqen. Shkojmë te foqja unë. Future këtë fjalën këshire pa të fundit. Okej, pra kompania jonë që ne supozojmë që kemi një kompani e cila quhet KosICT, që do me thonë Computer Intelligence Science. Pra kompania jonë ka evaluar një sistem të sigurimit. Kompania jonë ka zbuluar një sistem të sigurimit I cili bëhet përmes fingerprints dhe face recognition me mjetet e duhura. Në sektorin tjetër kemi edhe pagesat që bëhen me anë të karteles, kurse kompania jonë ka krijuar mundësinë e pagimit me shenjave të gishtave. Po ashtu në sektorin e radhës speed kemi shpejtësinë e internetit e cila është zhvilluar shumë me anë të kompanisë sonë dhe ka arritur shpejtësinë prej 80 gigabit. Dhe në sektorin e fundit, pra kemi identifikimin I cili bëhet me anë të kompanisë sonë, me mjetën pay by face, që është një mjet që identifikon personi përmes fytyrës, por edhe kemi një mjet që përmes thjerëzave të syrit. Pra për më shumë informata mund të klikoni në linkun më poshtë që thotë Learn More. Pra më poshtë kemi mjetet e reja të kompanisë tonë, më të fundit. Sistemi I vlerësimit me njeriu me anë të thjerëzave artificiale, cilët mund ta vlerësojmë një njeriu rating e tjera. Njeriu robot I cili mund të kontrollohet me anë të mendjes për të përdorur për luftë ose për nevoja të tjera. Kështu që ju falenderoj të tjerëve, mund të vazhdoj Erta. Përshëndetje, unë jam Erta Ahmeti. Këtu kemi edhe Computer Intelligence Science, që do të thotë KosICT, dhe më poshtë këto jemi ne, krijuesit e kësaj faqe, unë edhe Urime, që cilët bëjmë pjesë edhe në grupin Speeders në shkollën digjitale. Këto janë disa informata shtesë për projektin, që kemi punuar për 2 ditë nga 6 orë në ditë, edhe vetëm në të 2 kemi punuar në WordPress. Këto janë disa informata të fundit, të cilat të kompanisë tonë të supozuar, ku ne kemi krijuar një anije kozmike e cila mund të shkojë jashtë galaksisë. Dhe këtu në fund është edhe Contact Us, që përmes kësaj QR code ju mund të na kontaktoni ne. I think this is all. Yep. It's not all, because we're going to hear exactly from our jury members. We're going to hear what they thought of your idea. Let's hear. Okay. Mirë. Më sa pash si rezultat I punës juaj është një website që I keni prezantuar punë që I krye një kompani që e supozuar që ka kryer disa puna po. Edhe keni përdorur si platformë WordPressin për website. Mirë, për këtë pjesën front-end që po shita, keni përdorur diçka të gatshme apo keni kriju krejt prej fillimit? Jo, keni përdorur me theme edhe kemi edituar kemi Po ne keni bënë theme që ne keni adaptuar. Okej, po pajtona edhe me fjalë termale që ke për grupin e para pak, kështu që me mujt me dalë pak prej website-a, shkon pak më mirë, po në rregull, prapë do për 2 ditë çka keni mri është bëjë shumë impresive. Faleminderit. Faleminderit shumë. A bën me shku edhe një herë në fillim? Po.
Kështu puna si punë që e keni kryer edhe ju njëjtë sikur dhe ekipi tjetër, jena të fascinuar që po mrini me bo për 2 ditë. Pak ma poshtë se e pash një farë produkti që po dëni me zhvillu, ma poshtë. Që kjo diçka, që sa ma po, që edhe pak që kjo social rating systems, që ta që dëni me implementu. Tash, ne supozume që jemi një kompani e lartë dhe prej të ardhmës, kështu që këtu mjetet janë si thires, apo të më bëhen me anë thirrësave, po do me thonë kjo nuk është edhe që së është e mund të promovo. Startup e njëherë. Po këta, po unë e pedi që startupa, këta mundën me e bo që thjesht, që për përmendim, për që ata për ves. Okej. Ka dole. Ty mi thonë diçka se s'po du më konë shumë i ranë, tani ma merë një natri, po teknologjia ka përparu shumë edhe bota ka përparu shumë tash. Bashkë me të juve rive kam jura një barë pak ma e madhe se që i kena pas na. Moshën teme me i pas 16 vjetë, a i keni 16, 15? 15 edhe me i ditë këto gjana ka qenë diçka fascinante. Sot nuk i keni pak vjetë, dhe me thonë, du të me shku të shpia edhe me mësu shumë, edhe me përparu shumë, se qashtu e blyp tash bota, nuk kam me 15 vjetë nuk keni të veqel. Edhe këto që e këni bo është fantastike, është shumë e bukur, edhe për më pëlqen website, edhe WordPress që këni ditë me përdorë. Po tash dëni me kuptu që në përbot keni konkurencë shumë të madhe, se atje me 15 vjetë fillojnë me kriju produkte interesante, fillojnë me bukë programera. Mark Zuckerberg ka pas 18-19 vjetë, kër e ka marru Facebookun. Me thonë kështë me një fjallë, dita ma mirë për mja nisë me mësu programim më konë dje, e dita e dytë ma mirë është sot. Qa keni mëri me bo sot është tepër e mirë, po vetëm doni me i dhonë zërë edhe me bosane edhe mos me duk që i një dvegjel edhe të knaqër me qikaq. Kjo është një website shumë i lezetshëm, dhe në bravës, po shka një shpet dhe vazhdoni me mësu WordPress, me implementu, me bo front-end, me qitë template atjera, me i modifiku, se keni njësë profesionin më të mirë në botë me përdor. Shumë faleminderit, ju falenderoj gjithëve që jeni konë këto edhe një herë. There we have it. Fantastic. Well done. Setting the bar. Well done, my friend. I like this guy just walks off. Pretty cool, pretty confident. Feeling good, yeah? You're feeling good? Right, wonderful. Right. Because it's great to be feeling good on this stage because guess what? You probably don't realize, but there are millions and millions of people right through that camera lens over there looking and hearing and hearing what these big ideas you've got. If they don't speak Albanian or don't understand Albanian, they've got no idea, but they're having a look behind on the screen and that gives them a good flavor of what you've done. I haven't understood a word. However, they both so far look really good and really cool. Right, our next team. It looks like you, absolutely. Come on stage, my friends. Come on stage. Right. How you feeling? Should be on. Hold on. There you go. How you feeling? How are you feeling? Are you feeling good? Yeah. Are you ready? Yes. You can do it in Albanian or English? Albanian. Go for it. Përshëndetje, unë jam Atika Metaj, jam 14 vjeç, jam nxënës i shkollës digjitale më shumë se 4 vjet. Këtë website e kemi bërë me programin WordPress. WordPress është një program që ja mundson përdoruesve me bërë website-in më shpejt me pjesë me on themes, por ne e kemi bërë pa theme, domethënë e kena bërë pejzarosh a kena filluar dhe kena përfundu, domethënë e kena bërë pa theme 2 ditët e fundit. Përshëndetje, unë jam Ruben Pireva. Unë jam nxënës i shkollës digjitale për më shumë se 4 vjet. Veç pak se kena pak probleme. Do me thonë tash kjo është webfaqja. Kjo webfaqja është mendu për një kompani që ka emrin Fluid Travel. Kjo kompani ka me përdor teknologji shumë të përparume se anije hapësinore edhe teleportim për me
shku në hotele edhe resorte jashtë në hapësirë. Tash këtu na I kena disa prej lokacioneve që janë më të pëlqyera nga përdoruesit e kësaj kompanie. Këtu poshtë është e mendume që me pas reviews edhe këtu më bo login në një account që me mujtë me rezervu. Pastaj kemi contact page që në përmes contact page na kena me mujtë me na kontaktu neve me gjithë lokacionin edhe me na kontaktu si kompani që me mujtë me e rezervu një udhëtim në hapësirë, por edhe me kërku një mik për udhëtim, se nëse e bojnë 2 veta, për shembull një bilet ka me konë ma e lirë, edhe këtu për shembull më është më regjistru edhe me jep emrin, bjemrin edhe kontaktin, edhe me tregu për çka po kërkon, që me mujtë me gjithë dikon që ka me shku të njëjtin lokacion si ti. Tash dolim të faqja booking. Funksioni Funksioni I faqes booking është tash për shembull për të ardhmen, e kena mendu për shembull për traveling me mujt për shembull me udhëtu në hapësirë, për shembull në hotel në Hanë ose në Mars, e tash këtu për shembull janë hotele në Mars ose për shembull ose hotel këtë në hapësirë, edhe me prej për shembull book appointment edhe me selektu për shembull këtu me kalendar, në cilën datë me mujt për shembull me rezervu udhëtimin për hapësirë. Edhe këtu e kena faqen About Us. Faqja About Us tregon më shumë për shembull për kompaninë tonë, kur u hap kompania jonë, our company për shembull kur u hap. Edhe our services tregon për shërbimet që na ja japën përdoruesve tonë. Yeah, good. Fantastic. Okay. Let's hear from our jury members what they thought about traveling to the moon. It was pretty good. Apo më apo do pyetje? Po. A më më shkoj te booking? Që Okej, nëse e klikon çto book, ju nuk e keni zhvilluar apo këtë pjesën tjetër? E kena bëu vetëm me çu te ky kalendari, për shembull. Okej, veç kështu me shku poshtë. Që e mërmenja që ishë ndodhë tani, dhe më thonë, që këshit paramendu jo prej moshës që juve dhe gjanë, që kështë që të procesin që ndodhë kër e klikon dikush stop book? Kër e klikon book, tash në këtë kalendarin ka me caktu një datë, edhe tash ti ka me shku të mu taku me një përgjegjës të kompanisë, edhe ta ajo kompania ka me për shembull që shenë këto kompanit që kime bo, për shembull, një aeroplan me rezervu, ta është ti kime shku me full me atë kompanin, edhe ta është kime e registru një udhëtim për shembull për një hotel edhe në Hanë, Mars. Pse me shku me full me atë kompanin kur ti këtu e bo këtë digitale këta? Dështë a keni mendu për shembull, se këto sa ne egzistojnë, pëtën, dhe me thonë, a ju kanë spjegu proceset, ose a keni mësu proceset që ndodhë kër dikush e bon book një appointment, atje të kompania egzistojnë edhe atje pëm, dhe me thonë, ose një diçka një portale t'il, edhe atje I del një farë, I vjen një email, I vjen një notification, I vjen një diçka, I del edhe aty në, që streso, I vjen një notification, edhe aty në të një I rezervohet atje një tiket, ata do të me pranu. Po, e kena menu edhe këta, po kena pas pak probleme me pluginat WordPressit, se 2 ditë nuk kena mujtë që është mirë me punu. Okej, nice. E këtë kalendari me qëfar plugini e keni përdora, apo e keni gjithë një të gatshëm diçka? Është Booking Calendar është një plugin. Okej, edhe çka ndodh nëse e klikon në njërin pi numrave? Nuk kena mujtë me bo funksional Nuk kena bo funksionale. po aty veç shkon te plugini edhe cakton për shembull kohët e lira që janë për një det e lira edhe mujtë e lirë. Tani kalendari bëhet funksional edhe ti veç e klikon edhe në bazë të akontit që I login edhe me njerë ta qënë ty emailën. Qatë përgjigje e pret shatë, me thonë të më konë një account edhe knena në anën tjetër, që e shofin kush është I lirë, kush është I lirë, kur ka orë një rezervim a diçka. Pak ma shumë si ide kësoj foqë u kumë shembull me bo pas një thima, edhe në kitë vetë ja këna njësë. Po të kuptoj. Faleminderit. Bravo djem, 14 vjetë, 2 ditë, teleportim, bravo I koftë. S'kam me pyetje, vish që më dhënë suksese, edhe që për të tërmoni mësani, mos ndani. Faleminderit. Faleminderit.
Edhe unë veç dishta me ju përgëzu për punën që e kemi bo, s'kam koment, i mora përgjigjet prej pyetjeve të Ermalit, kështu që veç vazhdoni mësoni, vazhdoni punoni në këtë drejtim mua aftësu sa më shumë. Faleminderit. Well done. Thank you so much. Really good. Feeling good? Great. Let's see how you do in a few moments, a little bit later on, when our jury members will decide who, out of all these teams, walk away winners. And I don't even have to introduce you. Come on stage. That's right. Okay. So, how are you feeling right now? Do I have to be honest, or? You don't have to be honest, but honesty probably is the best policy. Try it. It probably feels good. Go for it. I am very excited, but also very nervous. You don't have to be nervous. I know it feels kind of nervous on a stage like this. Everyone looking at you and the millions of people. Not millions. It's not millions. Or maybe. It's okay. Anyway, because they all want to hear what you have to offer. Yeah. Right? And you're confident about your idea? Yeah, I'm confident about my idea and the way I'm going to explain my idea, but it's the way that people perceive it that I'm kind of nervous about. But you don't have to be nervous about what they think about it, because if you believe in it, if you really think it's cool, show that. So, hopefully most people will see it's cool, and if there's a couple of people that don't think it's cool, that's okay. Yeah? You can do this in Albanian or English? In English. Okie dokie. Take it away. Go for it. First of all, hello. I am Erika Arlate. I'm 16 years old, and I've been part of digital school for over 2 years. Hello, I'm Yona Durgute. I'm 13 years old, and I've been part of digital school for more than 4 years. So the website that we made is called Subsequent. So basically, it's a website that is informational. It contains 3 categories. We have traveling, we have minerals, and we have payments. We also have asked ourselves the question, what is subsequent? So basically, the word in and of itself is waiting for an action to happen in order to see what is going to come after it. But this is not what Subsequent, the website, is all about. The Subsequent, the website, is all about trying to let you roam free. So we're going to explain to you the past, the present, and the future, and we're going to let you know the differences along and maybe some theories along the way. Also, you can enter our forum while pressing right here. So we will talk about the traveling, the evolution of traveling. We will talk about past traveling, present traveling, and future traveling. To see the primitive times of traveling, we need to press this button. So in the past, the transportation was made with with animals, but in between animals there were used trains and carriages. Also, until there was made the newest car for the time, but now is known as the oldest car. So this is how the present looks like. But we need to stop the thrill and annoyance of the busy streets. And we also need to enjoy the architecture of today's times. So I will now let Erika talk about the future traveling. So as we all know, future traveling is going to have a lot of changes. As the name says, it's future traveling, so our technology is probably going to get bigger and better and have more positive progress along the way. So the first way, this is a little bit correlating to science fiction, we thought of making a portal, basically a telecommunication hub, which uses Earth's resources into helping you move from a place to another or even from a planet to another. So how we expect the future transportation to be, of course, one of the main things that comes to mind is, oh, Wi-Fi cars, or oh, tubes that send you to outer space. And of course, those can be done with enough determination. But actually, one of the main theories that is going on right now is the question whether or not we can create a new design of a planet, maybe just create a planet in and of its own. So humans are thinking of creating a new planet similar to Earth, but it's not Earth, but it's basically a restart
to basically make everything right. What they have done wrong, to make it right. Now we're going to be talking about the minerals overall. So we have two categories. We have alchemy and we have chemistry, and we're going to carry on with alchemy. So over here we see 4 sets of crystals, and these crystals are known as the ultimates. They are found in places that humans cannot touch, in grounds that humans cannot even see, probably because they are either galaxies away or they are light years away. But in the future, we are planning on finding a way to break these laws and maybe even create a technology to help us move along the way, whether to go to another galaxy or to see what's going to happen in a few light years. Over here, we can see some old artifacts of the crystals that were mentioned before, and the main reason actually that we included these artifacts is because they correlate to the future. As much as they're old and they might not get taken seriously, they are still a big helper when it comes to knowing more about the future and knowing more about alchemy in and of itself, because alchemy is a science of questions, not answers. And now we move on to chemistry. So as we know, in chemistry, elements cannot really have descendants. They cannot really get evolutioned. So what we did over here is we thought about it and we were like, what if in another galaxy or in another planet that we cannot as human beings explore, what if we can find the descendants of these elements, like sulfur or agron or aluminum or even more than that? We see the periodic table showcases, we know all that is in there, we know all of the fusions, but what if there is more to it? What if in another world or in another portal or anything, there could be more? And in the future, we're planning on exploring this part of our life and maybe even get some answers, maybe even get closer to the question, what is life and why is life? So enjoy the newest atoms and functions found in unknown species. We as theorists, we know that we're probably not the only beings out there. There has to be someone else. And what if the way that they're built, the molecules, the atoms, the newtons and stuff, what if they are much more different than the ones that are on Earth? What if they are more detailed than the ones that they are on Earth? What if there is actually more to it than the ones that we have here, or maybe even less to it? Over here, we have found a new way of wearing eye protection signs and simple ways of use. So we know that when we use chemicals, we have to wear glasses in case an explosion happens and we don't want to get chemicals in our eyes. But we have planned on creating a sort of a lens, which is very thick but also very small, and it's much more efficient to keep around. It is it's very easy actually to put on the eye, and if anything happens, it protects the whole eye. And here we just put a picture of the periodic table. So now we will move on with how the payments will be on the future. So this is the digital coin known as DC. It's easy to use and is the same currency around the whole world. A digital coin is basically a computer file which is stored in a digital wallet app on a smartphone or computer. So this is what the digital coin looks like. Let's take a look at the payments. So payments in the future will be online, which means that cash payments will vanish, and this opportunity is really good because it will save time. It could be easier to use and much simpler to take care of.
Anglisht është që mas i valen anglisht. Jo, mu pëlqej që ideja e future payments, ma specifikisht që ajo valuta që s'ka me kon parja që sot e njohim. Qka po mendoni që ka me, qfar valute, qfar mënyre ka më bo pagesa në të ardhmen? Në qëtë ardhmen e udhëtimit në hapësin? Në të ardhmen e udhëtimit në hapësirë, mas pari ka me qenë shumë ma e lehtë për me u fitu, për shkak që pagesa do të mirën në bazë të aktivitetit që do t'jetë online, në bazë dhe aktiviteteve cilat bëhen. Do me thonë do t'jetë shumë ma e lehtë se sa pare që mirën sot. Edhe arsyeja pse na mendojmë që online is the way to go, është për shkak që çdo sen është ju bo online. Edhe ka marrë koha ku edhe pagesat, kredit kartelat nuk kanë me pas më nëjë farë valute, sa ka me pas që ajo digital coin që ti ki me përdor. Do me thonë digitalizimi veç është ju marrë havë të madhë, kështu që. Pro kreditin e qiti përte. Bravo. Qëto fjallë ka pas që minirë mone që s'di sa, po se di sa ka me shku krejt që është të puna bitcoin. A keni bojë nërë pagesa kështu digitale vetë, a bon një sot? A keni kartela? Unë po. A bon pagesa digitale? A ke bo online pagesa nëre? Online nuk ka ra hala. Okej. Nice. E keni bo një website shumë të mirë, shumë të lezetshëm, s'pash kur gjë kështu diçka të keqe, as baga, as sene dhe bashkë. A keni përdor bootstrap? Në fakt na e kemi marrë thimin, Okej. po çka kemi bo u kanë që i kemi ndryshu se nuk na kanë pëlqy fotografit, nuk na Okej. ka pëlqy the setup of the theme, kështu që e kemi marrë vetëm si lloj baze, edhe tani i kemi vendosur mënyrën që na kena pas dëshirë. Okej, nice. Për informat juve, ndikon 95% e këtë webit në boto që shto, një website statik, i thjesht me informata, du një me mendu që du të me pas më rapa një CMS, për dini, që me mirë mbajt, me ndru kontentin, me ndru diçka, normalisht WordPress, ku t'jone gjumë larë, no? Po, shumë bukur i keni punu. E, për teorinë më rapa, po më është story shumë e gjanë, po faleminderit shumë për prezentimin. Edhe faleminderit që ju mundut me bo në anglisht, edhe ke shumë bukur, se për me dashë me bo inxhiniera ndërmarës, du një me ditë anglisht. Ajo është kështu, one-on-one. Faleminderit. So there we have it, ladies and gentlemen, hands together. There we go. How do you feel now? Really nervous at the beginning, but you've done it. How do you feel right now? Easier, huh? Was it easy? Yeah. It was easier than I thought, right? Yeah. So your nervousness at the beginning wasn't compared to actually how it went, right? Yes. Cool. Well done. Right, let's see. We'll hear later on how well you did. Fantastic. Step over the wire there. And I believe we have one team ready and waiting. They've been waiting patiently all this time. Come on stage. Hands together for our last team. You've seen already the other teams. How well do you think they did? What do you think of the other teams? I think they did pretty good. Okay. And not like to be directed to someone, but I think right now, the last team's project was the best one. till Okay, now, all right. In my opinion. All right, how do you think you guys are going to do? It's a bit of stress because usually we don't go on stages and Sure. present, but like I think we will do good. Yeah, sure. Don't even think about this as a Yeah. stage. Think about this as you've got this idea. You've been how long Yeah. have you been working on this idea? For a day or a couple of days? We've been working for 2 days on this project. It's basically with WordPress, and we added a theme. Okay, so a couple of day or so working Yeah. on this. Just think about that. Think about how cool it is, Yeah. and really make it clear and easy for us to understand. And then that's it. English or Albanian? Albanian. Okay, perfect. I'll be listening to every word. Okay, go for it. Përshëndetje, unë jam Edonis Bislimi, nxënës në shkollën digjitale tashmë 3 jetë, ku në shkollën digjitale do me thoni kemi mësu të gjitha aftësitë për me kriju një website. Do me thoni kemi pas 2 ditë kohë për me bo këtë website-in që po e shihni brapa vi. Unë qëmë Sanje Bytyqe dhe shkoj në shkollën digjitale në Prishtinë. I kam 15 vjeç edhe jam të mësu programim gati që 1 vjet. Mu mja prezentu idejen e këtij website-i. Ideja e këtij website-i është që shka më konë në udhëtimin të ardhmen, do me thonë me çfarë mjete ka me pos, cilat planete ka me pos jetë e sene. Si fillim është një slider ku shihin disa qytete të ardhmen.
Më poshtë i shumë se e kemi si një e-commerce që kam ishitë produkte, si për shembull kostumet të astronautëve, ose spaceships, anije kozmike, dhe më thonë gjitha këto pagesat mundemi mi bo me krypto si Bitcoin, Ethereum, Dogecoin e tjerë, dhe më thonë që është ndryshe prej e-commerce tjera që janë me euro ose dollar ose me valuta tjera që përdorën tash. Këtu është një si slider për products që janë të shitura më shumë. Anije kozmike, do me thonë kostume e tjerë. Këtu është një pjesë ku Elon Musk flet, do me thonë për qytetin e tarmës, ku e kem lidhur me një link të një video për YouTube-ës. Më poshtë është adresa se ku gjindemi ne në planetin Mars, dyqani jonë, do thonë kjo është homepage-i, e spjegoj edhe about us, do me thonë ku spjegon më shumë rreth kompanisë tonë. Do me thonë jemi në bashkëpunim me SpaceX, do me thonë kompania e Elon Musk, ku të ardhmen mendojmë me digitalizu më shumë me robota, me anije kozmike për udhëtimin e të ardhmen. Edhe këtu e cek edhe me një pjesë pagesa bëhet vetëm me krypto, do me thonë. Tash që folëm për që e kena bo si një e-commerce, që e kena bo si shop, e kena bo dhe për produkte, si që janë për shambull edhe kostumet, të cila kur shkën në udhëtimin në hapësir, i ki për shambull kostumin, këto si boots që janë këpuca, edhe tash website-i jon i sugjerën që me artë të na me ble, pasi që janë çmimet tona më të lira në treg, të cilat nuk kushtojnë më pak se sa $1,000, dhe përveç produkteve, kur t'i blen, t'i mund është me bo sërsh një produkt që dënë me ble, edhe masanej me ble, ose add to cart të bën. Pastaj, nëse dënë me shku me një udhëtim tjetër, herën tjetër, të që përmena që na i kena matë lira, mund është me marrë edhe një produkt tjetër, po me add to liked products, që pastaj, kur dënë me shku në udhëtimin tjetër, i ki si hazë që aty, që masani mund është me ble me njëherë. Po ashtot përveç kostumeve, ose gjëra që i veshëm për me shku në hapësir, e kena edhe spaceships, që me të cilat dojna na me shku. I kom qita është do si anije kozmike të ndryshme, të cilat të zgjidh njën për shambull për me cilën për do me shku në hapësir. E kemi Apollon, tjetër, e kena edhe njani u konë, e ka pas emrin Pluto e tjerë. Për shambull, ta shti kur të shkën në një udhëtime mundet me bu $500 ose naj qme më lirë, të cilët, si që përmena ma herët, të kena produktet dhe udhëtimet më të lira. Mirë. Amuj? Falas. Okej. Po besoj që keni përdor WordPress, edhe s'podia keni përdor në i bootstrap për diçka tjetër, apo keni përdor... Vesh WordPress e kena përdor, me një e kena marrë një theme WordPress. I kam dy pyetje. Pyetja parë është këtë renditin e produkteve që po e bani, me çfarë renditi, me çfarë logjike po renditin produktet. Për shembull, sa ato po janë kategorisë njëjtë, disa po fillojnë me çmime për shembull 400, 500, prapë kthejnë 400. Dona ka një logjikë se çushi keni rendit apo çushi ka raste. Edhe dyta, a përmendet që pagesat bëhen me kripto? A keni provu me lidh me ndonjë API që e mundson me kripto që është free, besa për pro? Shto dy pyetje. Tash për produkte që vete për çmime, që kanë fillu për ma pantlirave dhe ma të shtrejta, është se më varet për shambull çfarë materiali është. Jo, në fakt janë përzime, nëse shkon pak ma poshtë. Po? Shko pak ma poshtë.
që fillon 500, 581, mande prap kthehet 500, do të thonë me çfarë nditje, mande 400 e keni poshtë. Ç'kjo është ideja, do të thonë çfarë logjike keni përdorur për me rendit produktet që më u shfaq përpara. Mbas çmimit apo ndaj apo Jo çmimet. E kena s'po di ç'me tash më shpjegoj. E kena qit produktet edhe çmimet, nuk e kena rendit sipas çmimeve. Po mundemi me rendit edhe sipas çmimit, se për shembull këtë është default sorting. Mundemi me sort by popularity, më të fundit me çmimet prej më të ulët tek e larta, prej më çmimit të lartë tek e ulta, mundemi me bë edhe këto domethënë. Po për fillim ka default sorting, nuk e shka çmimin në pyetje. Çfarë që kanë hyrë në sistem çfarë bash? Okej. Nëse e bëjmë tash për shembull për shihet që është prej çmimit më të lartë tek më e ulta, e para është 580 euro dollar domethënë, dhe e fundit është 400. Për pagesa që vete për pyetjen e dytë, po e kemi provuar me lidh me Coinbase. Më ja u demonstruar tash. Kur shihet pjesa këto Bitcoin-en edhe cryptocurrencies, do më thonë, mundesh me zgjidhë përsi të Coinbase, mundesh me bë login në akauntin e ju në Coinbase edhe me pagu për mes. Vetëm do të mi plotësu, do më thonë, këtu billing details. Okej, faleminderit. Jo, nuk pata në pyetje shumë, nëse shkon homepage edhe një herë i pata dy këshilla të vogla. Domethënë çka kisha prit juve diçka është që për shembull shko te poshte. Ma poshtë. Për shembull që të videoja kisha prit me integru mrena, se që aty edhe mësoni që me integru që të video në website, kjo dilke ashtë apo bëj ke si pop-up, hajt klikoj njëre. Okej. Normalisht kisha prit me integru mrena që me pas ju eksim pak ma shpejt, edhe këtë poshte këtë hartën është ta, më mësu që me integru mrena një Google Maps, një diçka qysh me, se ka shumë të letë i pjajnë aty për me qitë që ku jena këto, ose diçka. A i një grupi i fundit? Po i fundit jena, prej shkollës digjitale. Sa veçari një? 15. 16. Më thonë s'di, ju jeni arsyeja që dyqysh mjep vullnet edhe me jetu në Kosovë, edhe me najnë Kosovë, edhe me përparu në Kosovë, se këtu ka zakonisht lajmet këqia dhe senet të këqia çdo ditë. Edhe fort na keni bu me unë i mirë sot. Faleminderit. There we have it. Right, wonderful. There we go. Right, okay. Ladies and gentlemen, absolutely stay there. I want you just to stay there. Come back. So come back. It's cool. You're cool. Pick up that. Okay, just come forward slightly. And I would like to invite everybody now who's been on stage, so all our teams, in a line. A few this side, the cool man, the cool guy. A few this side. That's right. In your teams together. That's right. So, right. So these are the teams, not all of the teams from Digital School, am I right? There were more teams as well, or was it, there were more teams, but they're not presenting right now. So this is just a flavour of some of the, the great ideas that they came up with, and they've shared with us today. What we're going to do right now, just for like 60 seconds, our jury members together will just come together and they will discuss and debate. It's going to be a tough choice because they're all so good. Just decide who you think should walk away as the #1 winner. Although we're looking for one winner from our jury members, naturally everybody here is a winner. But as they're deciding who should walk away a winner, I'm going to ask you a few questions. So let's say you were given more time, because it was only really one day and a half. If you were given, let's say, a few more days or a week, do you think you could achieve a bit more? Do you think you could, yeah? Yes. Yes. Yeah, I think if there was more time, we would do more stuff on our website, but since we had like a day and a half,
then it's okay. Okay, so the digital school, I think, is a fantastic idea. Sounds really cool, and I can see your cool kids doing cool stuff. Tell someone like me, not from this area at all, the kind of stuff that you're doing in the school. We've seen a little bit today, but just tell us a little bit more, explain a little bit more about the cool things about that digital school. So if anyone's listening, they can understand the great things you're doing at this school. Tell us. Yeah. Well, digital school is a perfect school for me. Firstly, well, I went to digital school because I wanted to make games, and my father told me that you could program games on digital school. Yeah, but yeah, well, while I went to digital school day by day, I learned programming more and more and more, and then more I learned, the more I liked. So digital school is perfect for programming. I suggest everyone to go to digital school to learn programming so you can be a great programmer. And right now I'm learning WordPress Advanced just by coding, by programming as the first team made it. That's really cool. That's really cool. Oh, 1, 2, 3, 4 young ladies. Are there many girls at the digital school? Actually, yes. More than you could even imagine. A lot of girls that I have seen in digital school and that I have gotten to work with, they're very cooperative, they're very nice, they're very sweet, and they're very understanding. And of course, we all love design, we all love front end, so that's our main focus usually. Fabulous, fabulous. And the last thing is, if I was to ask you, what do you, let's say in, I don't know, 10 years' time or in the future, what do you, at this stage, what kind of job do you see yourself doing? I'm just going to go with the microphone. You just have to say the job that you think you'd like to do, okay? Think about your job, think about what it is, okay? Right, here we go. Programmer. Animator. Programmer. Programmer. I usually like making websites, but I like making games too. And I think that in the future I would make a company like to make my own game and like to make it popular. Programming. Programming, editing, animating, and maybe a military security system working. Military security system. I was just thinking, everyone who said programmer, you could all work for her, couldn't you? Right. Programmer. Entrepreneur. Interpreter. Entrepreneur. Interpreter. We're going to do this all afternoon. I'll say it again. Interpreter. No. Interpreter. No. Entrepreneur. Oh, entrepreneur. Sorry. I'm so sorry. Entrepreneur, not interpreter. Clearly, I can't interpret. And finally? IT. Okay, IT. What kind of job in IT? Programming, everything like with a computer, everything. Cool. You can work for her as well. Right. There we have it. So you can see, I don't know, with 10 years now, KosICTX, 10 years edition, celebrating over the last 2 days. Maybe, just maybe, KosICT 20 years, we will be seeing you, maybe, just maybe some of you, or maybe all of you in the future on this very stage. Right, the moment has come. Our jury members, that's right, round of applause for everybody here. Moment has come. I saw you on the corner of my eye in the corner, debating, almost arguing as to who. It was really tough. It was really tough. And I think you're gonna let us know exactly who you feel. It's really difficult. One team that actually is going to walk away the winner of this competition. Join us. Okay, so first, as we said in the beginning, all of you were amazing. All of you did a great job. It was a tough decision to make. We feel very honored that we had the chance to be your jury. So after discussion and discussion and discussion, we decided for the group Feel the Space. First group. Yeah, first group. Right, how does it feel to be a winner? Amazing. One word, amazing. I'm very thankful to the jury and to all of you. And it's my pleasure to be here in this 10th edition of KosICT. And maybe in 10 years, I will be here on stage.
Wonderful. Now, here's the thing. Although you are the winner, so you actually have the title, and that's a really cool thing to have, right? In fact, I believe every single one of the participants, everybody who presented today, in fact, you all walk away winners in more ways than one, because I believe it's a lamp box subscription. Does that mean anything to you? I was going to say. Are you going to say it? this, Right, of okay, course. you say it then. You say it. You tell it. Yeah, you share it. Sorry. So I congratulate to winners, but you were all fantastic, definitely. And as we all know, they are all winners, in fact. We had 2 other schools earlier, day and a half here, but for some other reason, they are not here in the stage. Nevertheless, the company Labbox decided to give you all 30 participants on this competition with a gift of Labbox gift for all of you, and we will be coming to your offices, to your school, to give you that with Artaşe Huzaimi. And again, we have another gift for you and for the others. SQA Consulting Group, with the owner Zana Budima, is giving you a subscription card to Mana board and card games, month subscription for all of you. So we will come back with all this presents for you in your schools. Thank you and congratulations to all. Absolutely fantastic. And you know what? Here's the thing. Although we're doing this, maybe for the first time here, it's a really cool thing to do. I think maybe, I don't know, it depends what you think, maybe we should include this kind of competition every year that we do KosICT for young coders, young people, young talent, really sharing their big ideas. Because although I didn't understand most of the words in Albanian, I could really feel that you were passionate and you enjoyed what you were sharing. And I suppose it's up to our audience. What do you think? Do you think we should have this kind of competition every year? Absolutely. So this was the first competition. Let's see how it unfolds in the future. Ladies and gentlemen, once again, please put your hands together for all our participants from the digital school sharing their big ideas. Right, we will now have a short break at 5 o'clock. We will be back on this stage, on the main stage, for more KosICT 2021.